Drejtoria Arsimore Elbasan në bashkëpunim me Shoqatën Normalisti kanë zhvilluar një aktivitet në ambientet e teatrit Skampa në kuadër të 7 marsit, ditës së mësuesit. Të pranishëm në këtë aktivitet kanë qenë kryetari i bashkisë Shazim Sedini, prefekti Arben Kamami, deputetët e Partisë Socialiste në qarkun e Elbasanit e Viskushi dhe Alfred Peza, drejtoresha e drejtorisë arsimore Jonida Cungu, ish normalist, si dhe mësues. Në fjalën e hapjes, drejtoresha e Dar Elbasan Jonida Cungu vlerësoi maksimalisht figurën e mësuesit, ndërsa kreu i bashkisë Shazim Sedini, duke vlerësuar figurën e mësuesit, u shpres se tek arsimi gjendet pranvera e vërtet. E pranishme në këtë aktivitet, deputetja e Partisë Socialiste Viskushi ka shprehur mirënjohjen për mësuesit në emër të deputetëve të Partisë Socialiste të qarkut të Elbasanit. Ndër të tjera, Viskushi tha se arsimi ka hyrë në rrugën e reformave, të cilat do t'japin shumë shpejt rezultatet për të gjithë qytetarët shqiptarë.